Mirëmbrëmish, mirë se vini në Studio Sport, si çdo ditë në mbrëmje në televizionin kombëtar Vision Plus. Sigurisht që flasim për ngjarjet e futbollit. Në fakt, mbrëmjen e sotme do e fillojmë pikërisht me derbin, është luajtur derbi 172 mes Tiranës dhe Partizanit, i cili doli në shifrat 1-1, një derbi që ka gjithnjë diskutime, një derbi që nuk mbaron vetëm brenda fushës së Blerë, një derbi disi e tensionuar, por që skuadrat u ndan me pikë të barabarta. Gjithashtu do të flasim edhe për shortin europianit, Shqipëria në grupin B, i cili suar ndoshta si grupi i ferrit, sepse ka tre kundërshtar të jetë vështirë, si Spanja, Italia dhe Kroacia. Mëtej, do të kalojmë të diskutojmë edhe për Serie A italiane, do të flasim për Juventusin, për Milanin, po ashtu edhe për Napoli Inter, që në këto momente është 0-1. Do të prezantojmë një njerëz ftuar që ka mbrëmjen e sotme, Asif Tafizi, mirëmbrëma, mirë se vjen. Klevis Dalipi, mirëmbrëma, mirë se vjen. Ish mbrojtës i kombëtares, ish mbrojtës i Tiranës, Elvis Sina, mirëmbrëma, kënaqësi. Shumë titull kampion me Tiranën. Shumë ditë kampion, po kujtime shumë të bukura dhe është kënaqësi gjithmonë që ti jesh në nivele të tilla. Mbrëmjen e sotme e kemi me mbrojtës fakt, Afrim Tole. Mirëmbrëma, mirë se vjen, ish mbrojtës i kombëtares, po ashtu i Tiranës, Partizanit edhe Dinamos. Mik e emisionit gjithashtu, faleminderit që jemi në studio. Do të nisim njëherë, do të flasim për derbin. Profesor Afizi, si të duken 90 minutat që vajte 95, shumë kartonat verë, ndeshje tensionuar, disa ndërhyrje ndoshta të pa nevojshme? Nuk po gjejmë një formulë të veçantë, kur, sidomos kur luajnë të dy skuadra, sepse vazhdimisht kemi diskutuar që ka një tension të pa kuptim, nuk e kuptoj. Veçse të dy skuadrat që janë më të mirat edhe më të titulluar në vendin tonë, edhe kur luajnë me ndeshje të tjera, bile ka ndeshje që janë jashtëzakonisht bukura, si Partizani, ashtu edhe Tiranës, kanë edhe ato në lëvizjet e tyre në ndeshje të tjera, po çfarë si ka, sepse kjo e tjetër është edhe kampionati. Kur përplasen bashkë, nuk e di, unë kam qenë pjesë edhe e Tiranës një pjesë kohët, dhe më dhënë është një acarim, një diçka e mbrendshme që vjen vetë vetiu, nuk e kuptoj. Sina edhe Tole mund të aspegojnë shumë a mirë kur vite këtë derbi. Edhe sot pa të intencion, pa mërësi se atmosfera ishe mjaftë e bukur. Edhe ti ja, dy pare të vëzëri. E vijuam të pjesa e tensionit. Pse ka kash tension derbi? Pse ka kash nga rkes? Dhe vijon në fakt, nuk është se kemi parë në njërë derbi të qetë. Janë këto dy ekipet pak në këto vitet e funit që jo tani, për dhe më për para kanë qenë, ka pas emocione, po jo të këtila. Ne me Sinën kemi lutë në kohë tjera, nuk ka pasur rastesh, domethënë që të zihesh edhe edhe në ndeshje, po edhe mbas të vazhdonte edhe mbas ndeshjes. Me të vërtetë ka pas problematika sa të dush, po jo deri në këtë rast, domethënë edhe unë vetë nuk jap dot shpjegim. Ndoshta janë pjesa tifozërive që fillojnë një javë përpara, domethënë Tirana Partizani është fest. Sidomos duke menduar që vitet e fundit një herë Tirana dhe një herë Partizani kanë qenë rivale, si janë gjithmonë rivalet përhershme. Tifozërit e fillojnë një javë përpara me banderola, duke bllokuar rrugët, duke sharë, gjë që japin dhe i fusin në tension. Pastaj është një pjesë tjetër që një pjesë e këtyre nuk e ndin edhe kërkoj shumë ndjes, ndoshta jo për të gjithë, por një kategori e këtyre lojtarëve që nuk e ndjen përgjegjësinë e fanellës. Domethënë që të vesh një fanellë Tiranës së Partizanit, domethënë flas për veten time dhe për mua ka qenë luks që të vesh atë fanellë. Është suporti më i mirë për të shkuar në ekip kombëtar dhe për të vazhduar edhe më tej. Dhe domethënë një janë ekipe që kanë histori, ekipe që me të vërtetë do të kesh përgjegjësi për atë fanellë. Sa nga këta ndoshta dhe e kalojnë kështu që është ndeshje rradhë. E marrin si ndeshje rradhë. Pse ky lloj tensioni Sina përkthehet edhe në fushën e lojës? Sa të kartonat verdh në fakt nuk janë pak. Edhe ai tensioni ndoshta i kot i panevojshëm mes Rapës edhe Dokës, ajo shtyrja më pas, ajo kalimi me duar, gjesti shumtuar shumë për një derbi. Gjithë ky tension vjen sepse, domethënë, sigur, gjërat kanë ndryshuar, siç tha Afrimi, ne kemi pas tjetër, domethënë, tjetër qasje në kuptimin kur duhet Tirana Partizani, tifozët nuk kanë qenë kaq të ashpër sa janë sot. Po kam përshtypjen që edhe, domethënë, faqet e portalet apo edhe Instagram, Facebook, këtu diun, fillojnë fryhen një javë përpara. Shahen, bëhen, do më thënë, ka një lëj acarimin vetë vete që shfaqet edhe në fushën e lojës nga tifozët në radhë parë dhe pastaj kalon dhe të lojtarët që... Po pra, këtë të mund, pëse duhet kalon të lojtarët, se dhe akord tifozëria, kështu është tifozëri, kështu janë në gjithë botë në realisht. Rasti Dokës me lojtarën Partizanit, se s'kujtoj të jemi të një, me Rapaj, do më thënë, për mu personalisht, duke qenë se unë e kam pas dhe unë
momentet e tila, por me shokët, dhe më thonë me kundërshtarët, që ishe i Partizanit, ne kemi qenë shok. Pa më vështi se ne përplasëshim me ty, po shfaqet tila mund kishe, dhe më thonë, për momentin, po jetë zjasje në atë farë mënyre, dhe faullu që bërë një rapaj, shumë mirë arbitri mund të qisi kartonin dhe vazhdon loja. Gabimi me ndoj ishte i dohës që u këthyje, që i shkoj nga mrapa, sepse nërmërisht ato e nerva. Por dhe godita e pas shtyres dohës e rapajt ishte me duar, me këmp. Mm-hmm. E kryon edhe lëj tensionit tjilë, pastaj dhe në fush që vjerë dhe në pas. Një acërimi tepër që nga fusha pastaj kalon dhe të shkallët, sepse pa dhe sipër, përmveç asaj që ishte aty, pa dhe sipër në tribun, problemet tjera pra mrapa. Po që, domethënë janë gjërat pa nevojshme që gjëra që e shëmtojnë derbin. Derbin gjithë me zi e presin. Ta shohim sepse është spektakël, është atmosfera, është festë, ka fëmijë, ka. Po thuajse vetëm ja vitrinë e kampionatit shqiptar, edhe aq më tepër kur ka katër derbi, është nga të vetmet ndeshje që e mbush stadiumin me kaq shumë tifozërë. Partizani Tirana mbush. Po, e vërtet, kjo është. Dhe Real Albania besoj sot ishte i mbushur në masën 80% meqense vjen nga stadiumi. 80, jo. Okej, po mirë, prap mirë ka qenë. Mirë, jo, mirë, shumë mirë. Dalipi, si do ta vlerësoje këtë derbi? 1-1, a ishte ky rezultat i drejtë apo pati ndoshta edhe momente për të kontestuar? Shikoj Vilma, unë mendoj që duke parë edhe situata që po kalojnë skuadrat, ne kemi evidentuar, kemi thënë që Partizani po kalon në momente më të mira se sa Tirana. Në anën tjetër, Tirana jo mirë me largimin e trajnerit, skuadra nuk po gjen stabilitetin në rezultate, po edhe formën lojtarësh. Vuan shumë edhe nga dëmtimet, por edhe nga organika jo e plot në krahasimin e Partizanit dhe kisha menduar që do ishte një ndeshje në favor të Partizanit që ndodhi e kundërta. Sidomos në pjesën e parë, Tirana shumë e qartë dhe një vendosje shumë e zgjuar e Juliana Madhejt në këtë formacion, duke lënë Asanin si një nën shfalco, Abaze nga e djatha dhe Latifi nga e majta. Tërheqja e tij gjithmonë krijonte një konfuzion në qendrën e mbrojtjes së Partizanit, duke qenë se ata mungojnë tre qendra nga dëmtimet. Dhe Mehmeti edhe pse është mesfushor nuk e bën dot qendrëmbrojtësin. Dhe për t'i dhënë vlera Tiranës në pjesën e parë shumë më e qartë dhe në kundërs britje ndaj Partizanit. Mendoja një Partizan shumë agresiv, shumë i qartë. Po kështu e kanë menduar të gjithë gjatë javës në fakt se Partizani vinte nga rezultate shumë pozitive dhe nuk ka pasur oscilacione si Tirana dhe normalisht ky derbi ndodhi kundërta. Dhe në pjesën e dytë u mendoj që Tirana përsëri nuk është se bëri një lojë spektakolare, por natyrshëm vuajti edhe problemet e ndrimeve. Vetëm dy ndrime bëri. Një gjë që për ne sot ndrimet me 5 ka dhe dizavantazhe, sepse 5 ndrime mund ta çakulbëj skuadrën, por dy ndrime është shumë pak për të mbajtur një ndeshje në ritëm të lartë. Domethënë Partizani pati një favor sepse ndrimet që bëri Mensa, Keko dhe Mba i dhanë një tjetër ritëm lojës dhe natyrshëm merr edhe gol i shënuar nga Keko që le të themi vulosi 1-1. Unë mendoj që një pjesë e parë e mirë për Tiranën dhe një pjesë e dytë për Partizanin. Mendoj që barazimi është rezultati më i saktë në këtë ndeshje. Ishte rezultati i drejtë. Mirë, në këto momente do ndjekim edhe një herë materialin sa i takon pikërisht derbit, barazimit 1-1 mes Tiranës dhe Partizanit, shohim edhe një herë golat e Asanit dhe Kekos, më pas rikthehemi sërish në studio për diskutim. Mirë, shohim edhe një herë këtë përmbledhje. Afizi Hasani gol në minutën e 28, në fakt gjatë gjithë javës kishte diskutim nëse Hasani do të luante apo jo për shkak të një dëmtimi dhe ai vetë pranoi përpara ndeshjes se o ishte i gatshëm për të luajtur edhe me një lloj sakrifice dhe në fakt ishte ai që zgjidhi ndeshjen. Nuk e di se do duk pjesa tjetër e ekipit, përdorë edhe një rast në fakt Hasani, po lojtari i ardh duket Tiranës në këtë moment. Duke pa këtë 14 javë, domthonë të kampionatit, edhe duke krijuar një farë ide për çdo ekip, unë mendoj që Hasani është pika nevralgjike e Tiranës. Besoj edhe pjesa këtu në studio janë dakord sepse janë gjithë futbollista që e kuptojnë se çfarë roli ka një lojtar i cili është ndoshta ishte edhe i dëmtuar, mos gabohem dhe u fol do luj, po ai ishte i pika kryesore e skuadrës. Mos lutaj ai, unë mendoj që do kishte probleme Tirana. Ai zbut lojën, ai komandon lojën, ai organizon, ai jep pasimin, ai gjun port. Pra ai ka gjithë formulat e lojës një lojtari i kompletuar. Pra, nuk edhe po ta shikosh edhe kështu si lojtari i edukuar më duket, nuk krijon probleme, nuk krijon shumë gjëra dhe është për të marrë shembull. Është domethënë një pikë kryesore e Tiranës. Tirana duhet mbas këtij lojtari, duhet ta mbështesë lojtarë të tjerë. Ka dy lojtarë me shumë pikë pyetje që janë edhe Abazaj edhe Latifi. Me pikë pyetje në aspektin e formës sportive, sa ata janë lojtarë shumë të mirë, po të mendojmë se si kanë qenë.
njëri vjen nga dëmtimi, tjetri vjen nga një kohë shumë e gjatë, që po të ketë kjo treshje e sulmit, të janë shumë të rrezikshme. Duke shtuar edhe Kainin. Pra duke shtuar edhe disa lojtarë të mezit fushë janë mjaft të mirë. Tirana ka probleme edhe Tirana ka probleme në mbrojtje, sidomos lojën me kokë. Ka shumë gjëra të cilat nuk orientohet shumë mirë. Ka i portier mjaft të mirë, edhe ai sot që luajti. Kështu që në përgjithësi kjo është një domethënë një konkluzion i fundit për Tiranën, i cili vjen te Partizani, zhvillon këtë ndeshje, një javë përpara u humbet me Erzenin. Nuk duhet në lëtësuar Tirana vinte pas një humbje, barazimi dhe një fitore në tre ndeshjet e fundit. Ka pas edhe humbje më përpara. Po, dhe më përpara, po mora vetëm tre ndeshjet e fundit. Zeni është një skuadër që kërkon shumë probleme. Po, fiton me Kukësin, u merë Zenin, barazon me Shkorbeu. Po, një skuadër që shkorë dhe lunë në Kukës, për shabon, a ku lunë në Rogozhin, duke se jenë fush, jashtë fushë e asianse, se po të lushë në Shijak, është një problem tjetër, tifozeria. Dhe humbet, kjo Tirana pra, e këtu në levizet shumë të mëdha. Partizani është më ndryshe, pavarësisht se sot, Tirana ishte shumë më mirë se Partizani për mendimin tim, në total. Tirana duhet ta mbyllte lojën me golin e dytë. Kishte mundësi. Goli i dytë mund ishte. Po, fal, edhe nëse flasim për si rrjedh loja dhe sa rëndësi ka disa detaje, është Rapa që përmendi pak rastin e Rapait. Rapa do delte me karton kuq. Nesha ishte 1-0 për Tiranën. Do kishim ndoshta do fjalë tjera sot se Tirana kishte komandim të lojet me një lojtar më tepër. Kështu janë shumë gjëra. Ndoshta profesor. Pra janë disa momente që ndajherë lehen për arsye që mos prishet loja, jam i bindur, ha? Se arbitri, po mirë, këto mos ka ndodhur në fakt edhe më të shkuarën. Kemi një rast që ndoshta mund ta diskutojmë mbrapa, topi me dorë, do të thënë që mund të shkojë nesha 1-1. Ishte po, një rast, ishte një rast. Unë bashkoj me pjesën e kësajt që ndoshta ishte edhe për karton të kuq. Nëse flasim për dy lojtarë, që janë dy lojtarët më të mirë, si të Tirana është Asani, që është me vërtet pikë referimi te Tirana, dhe ajo që më vjen keq te Partizani ishte që një lojtar që ka gjithë të kohë i afirmuar, një lojtar që nuk të fal para portës, duhet të ketë një vëzhgim më ndryshe nga ndeshjet, sidomos për Partizanin Tirana. Rapa te krau tjetër është një lojtar më të mirë te Partizani në gjykimin tim, edhe sot ndoshta nuk dolin lojën e vet dhe arriti që të bënte atë gest. Pastaj u agravua dhe ishte i tepruar, fakt ishte tepruar dhe ndërhyrje panevojshme me ai sa u pa nga lojë. Tash dira, ai është lojtar shumë i mirë, shumë i urtë, shumë i sjellshëm, Rapa. Po gjithë na ka ndodhur që mund të kemi problematika nervozizmi për moment. Një moment nuk i doli loja, ka lojën atë dhe iku. Po ajo atë që vura re më shumë te Partizani ishte gabimet mbrojtje. Edhe te Partizani dhe Tirana. Po sidomos te Partizani fillimin e lojës të paktën nisi mirë, nga minuta 15 deri në fund të pjesës parë mund të kenë bërë mbi 10 gabime liberët. Përveç Androidit që është mbrojtësi krahut më i mirë, më i mirë në Shqipëri, ndoshta bashkoheni me mua në fillimin e ditës, por është lojtar më i mirë krahut. Pjesa tjetër Partizani ka problemet në qendër të mbrojtjes. E ka pas 10 vjet, e ka akoma. Si profesionist, meqense jemi te mbrojtja, si duket po ti krahasojmë Tiranës dhe Partizanit, edhe në këtë derbi, po normalisht edhe në kampionat. Çiko, në këtë ndeshje, po patjetër që çalojnë. Kan probleme patjetër, bëjnë probleme, gabimet që bëjnë, gabime që në vlerësimi, jo se duan ti bëjnë. Ose janë gabime në vlerësimin në pasim, në vendosje, hasë thotë se e kap shoku dhe nuk lëviz deri aty. Por ai momenti i fundit është që ai një metër që ti mund të bësh, mund ta ndihmoj shokun që të bllokohet, të bllokojë kundërshtarin që të futet në zonë, por Partizani Tirana sot për shkakun nuk mund ta krahasojmë dot mbrojtjen që kishte Partizani sepse Partizani kishte tre mungesa. Po, ishte të dyja skuadrat vinin me mungesa, por Partizani normalisht kanë. Po, edhe gabimeve që tha Afrimi, do të ishte që ato lojtarë nuk është se kanë qenë gjatë gjithë kohës, domethënë kanë luajtur në formacion apo të tjerë. Kurse Tirana ka një kaçë mbrojtje që Oxhallari bashkë me Naivdovskin, që janë dy qendrat që kanë pjekuri, se arsyeja që ato luajnë qendër është kjo se kanë pjekuri. Mbrojtësi majt i Tiranës dhe Doka. Doka, po. Për Gjoni, po. I majt dhe Doka i djathtë. Për mua që edhe për Gjoni ka një vlerë shumë veçantë, sepse është një lojtar më vërtet mjaft i mirë. Mbrojtësi më i mirë i majt. Mbrojtësi më i mirë i majt që ne mund të kemi në Shqipëri. Dhe është marrë. Dhe krahasimet që mund të bëjmë këtë nesër nuk mund të jenë sepse nuk i kemi Partizani kishte tre mungesa. Por që gabimet thash janë
gabime që i bën vetëm nga nënvlerësimi. Se jo se nuk din të mbyllin, nuk din pasojnë apo të rreshtohen. Dalibe, po si mund të nënvlerësosh në një derbi? Do të thënë si mund pretendosh që ta kapi shoku që ta bëhet pasimi gabim apo pjesë aksioni? Kuptoj dot nervozizmin në skuadrën e Partizanit në këtë derbi. Është dakord. Se Partizani gjithmonë derbi ka ardhur më e qetë. Po pikërisht, por nuk e kuptoj këtë derbi. Gjithmonë ka qenë një skuadër ne të patën që kemi punuar, din çfarë ndodhe pas, domethënë në dhomat e zhveshjes, janë një skuadër e qetë. Nuk e kuptoj pse duhet ta bënte Partizani, duhet ta bënte Tirana. Ndrime kishte më pak. Vinte nga një serë rezultatesh negative. Un prisë, thashë në fillim të mision, prisë një Tiranë që të bënte një lojë me provokime etj etj, duke qenë se i duheshte me patjetër fitore, sepse nëse në një rast të kundër Tirana Partizani fitonte sot, bënte krijonte një shkëputje shumë të madhe pikësh. Po. Dhe kjo ishte ajo dilema ime që un prisë një Partizan më konstant, që të ishte më i kujdesshëm, edhe pse kishte mungesë mbrojtje, kishin përshtatur një Mehmeti në qendër, nga një mesfushor. Unë e kuptoj që nuk e bën dot, sepse ai ishin lojtar që do të lozi topin. Në mbrapa vi, topin e luan shumë mirë, por problemi i Partizanit, sidomos që unë e theksova në pjesën e parë, ishte kundër zbritjes së Tiranës. Dhe aty pati probleme, edhe Sendeme, Afrikani edhe Mehmeti. Domethënë, të gjitha kundërsulmet ishin shumë të rrezikshme ndaj tyre. Në pjesën e dytë, unë mendoj që mori të tjera vlera treneri Partizani, i përdori gjitha kartët, pra i aktivizoi të katë të tre sulmuesat. Mensa, Mba dhe Keko, i cili protagonist gjithmonë, sa herë që futet, aktivizohet, bën gjithmonë gjërat e dura në minutat që i disponohen. Pra shumë efikas dhe shumë i qartë. Më thënë është nga ata lojtarë që momentet që jetet në fushë është vendimtar, decisiv, luan mirë. Dhe është, le të themi, mund ta quajmë një skuka të dytë, për karakteristikat që ka, sepse edhe ai nga Korabi ka ardhur, e ka marrë Partizani. Dhe për mos dalë në kontekst i analizës përgjithshme, unë mendoj që kjo i bëri shumë mirë Tiranës kjo pikë, duke qenë se vetëm dy ndrime dhe shkalla e fuqisë shumë e lartë që të përballoshin 90 minutësh në ritëm të lartë. Në rast të kundër, nëse Tirana do kishte ndrime më të mira, sepse këtu theksojmë edhe dënimin e Hiljes, i cili nuk është më pjesë e skuadrës. Nëse do ishte ai aset në pjesën e dytë, skuadra do mbronte më mirë dhe mund të vuante, po mund ta merrte atë që donte, rezultatin domethënë në 1-0 që deri në fund ndeshjes. Megjithatë, Partizani vjen edhe ka dhe një ndeshje për të luajtur me Teutën. Zhirmangut. Kështu që le të themi ka një avantazh lehtë në raport me Egnatin edhe Tiranën që avantazh prap, po ta shohësh domethënë ne kemi fol të gjithë që Tirana, Partizani dhe Egnatia janë tre skuadrat, po tre ekipet e para. Për ne është tani është për të gjetur kush është e katra. Domethënë, shiko, Afrim, e di çfarë se ke Partizani, un kam evidentuar diçka. Akoma nuk po e gjen një futbollist si Belica që kishte stabilitet lojë, pra një lojtar lider në qendër mbrojtjes. Kanë qenë ata tre që janë dëmtuar, janë lojtarë shumë të mirë, por të luash te Partizani duhet gjithë mbrojtës që të krijojë shumë qetësi. Në të Belica luajti për vite me radhë dhe ishte vetë stabilitet lojë, kishte eksperiencë. Edhe 10 Partizani ka pasur të njëjtin problem në qendër mbrojtjes. Pikërisht. Edhe sot po të shohësh qendër mbrojtjes ka bërë. Po ta mbash, po shikosh golin ka ardhur. Jo nga një paaftësi e Mehmetit, nuk është fajtor Mehmeti. Ai është mesfushor. Dhe nëse i dhe ishin gjithë në mbrojtje, ta largonte topin më pastër nga ajo zonë. Regulet erdhën në një lloj të dy gati. Por ai është një lojtar që është përshtatur në atë pozicion dhe nuk e ka pozicionin e tij natyral, sepse e bën shumë mirë në mesin e fushës, por që ja në këtë situatë të tilla ku ke mungesa do të bësh ndryshime të tilla që mund të ndëshkohesh nga një episod që pastaj goli i Hasanit ishte vërtet le të themi oportunist në situatë. Në këtë situatë që e shfrytëzoi më së miri golin me avantazh. Folim për mbrojtjen, por si na ndërkohë trajneri Amata e ka thënë pak më parë, më njëherë pas ndeshjes, që finalizimi ishte i dobët. Okej, okay, ndeshja e mirë, po finalizimi i dobët. Finalizimi, domthonë rastet që kishte Tirana përveç domthonë rasti i golit dhe plus që rasti i Tirana kishte tre raste si na. Por pa tre raste, po tre raste, Tirana ka tre raste më shumë se Partizani. Nga një herë nuk e çaj bon dhe rasteve sepse nuk është se ato s'duan ta bëjnë gol. Por futbolli prandaj është i bukur se ndodhin këto edhe këto mundësira. Okej, okay, gjithë duam që çdo rast të dalë para portës. Hasani do të kishte qenë më ndryshe. Mos tregosh egoist te pjesa që marrun ishte të fundit. Me të vetmen mundësi që kishim, tha trajneri Amata, ato na barazuan, pra shënuan golin. E kish pra, bile po të klasim për pjesën e parë, mas minutës 35, më duket rrapa ka bën një gjyte të parë. Që e maj mend, dhe mund, s'kishte asë një rrezik shmëri të kë porta e Tiranës. Tirana tentoj më tepër, normalisht sepse ka lojtarë, si unë thash,
synojnë nga sulmi. Kurse te Partizani ishte kjo, do të thonë, ky lojtar i mirë siç është që përmend edhe Rrapaj, kishte mangësina në kombinim me shokët e tjerë, domthonë nuk kishte ato veprime që duhet të bën sepse rastet si krijohen. Rastet krijohen duke pas bashkëpunim. Ai edhe Tajipi që kanë qenë ura lisa që ato kanë qenë, ato kanë qenë normalisht që duhen të jetë. Duhet të kesh në atë zonën e 16 metrit që të marrë shumë bukur, se zakonisht aty bëhen golat. Rrallë gjuhën edhe nga distanca, kur ke nga distanca kuptohet je edhe ke një plus më tepër. Nuk futesh në zonë, nuk ke raste. Tirana domethënë u fut 2-3 herë. Edhe nësha finalizimi që ka thënë Amate për këtë ishte. Tirana do ta mbyte lojën. Ashtu si e gjeti Partizanin, eh? Po. Se Partizani pastaj e mori vetëm as golit që shënoje, ishte duke minuta ishin rrezikoi, i përdori gjithë sulmues. Normalisht çka humbiste më dhe mirë bëri. Sepse ka qenë raste që ka parakalu topin në zonë, depërtimin e përgjonit. Po. Një mur, u fut, depërtoi, e ruti mirë mbrojtësi i Partizanit që merrte penallti atë, eh? E mani, mend besoj. Pa, pa. E futi topin loj, para kaloj gjithë zonën para kaletorit, Asani ma larkë, këtë tjetëri ka i nam u futë ma për para, një tjetëri kraut të majtë, duhet vite të mështete, bam me të mrenqme, shumë, këtu që nërën gole. E rasti, pra rasti ishte, golit partizanë. E rasti golit partizanë. Erdi, më thënë, gjithë mbrojtja ishe në vi, dhe asë një markim. Asë një nga mrapa. Pra një aut, ka e një vend statike, aut skuadra e Partizanit. Do ishte, do kishte më sfushor më të mirë. Nuk ka se i gjuni në aksion. Ishte më të kujdesshëm, të mirë vendosur kjo AU, kjo i rivëni ansore, nuk do të ishte marrë. E diskutuam dhe e diskutuam bashkë çfarë. Lëvizja që bëri me sfushorin e Tiranës, në kohën që shkoi topi te sulmuesi që i sulmuesi Partizanit ishte me mbrojtësin. I shkoi me sfushorin e liroi gjithë zonën. Se s'kishte pse shkote aty dhe doli bën një lëvizje të gabuar. Tregoi rrugë dalin. Ju hap gjithë zona dhe i shkoi topi. Ata këtu është. Partizani filloi të krijonte presion, të paktën mbas minus 50 filloi të lutej më ndryshe dhe me sfush po ta shikosh Rrapaj u gjallërua. Pamërsisht rastit që pati me Dokën, po edhe filloi të lutej edhe nga krah. Ndryshe nga pjesa e parë që pjesa e parë Partizani duan nga pjesa e parë kat mirë, dha drojën, nuk po lozi pozicionin shumë. Domethënë flasim për pjesën e parë, nuk është se lozi shumë. Jo. Sa do ta kishte ndryshuar rjedhën e ndeshjes nëse do t'jepej ai pretendimi për prekje me dorë? O do bëra zotë ndeshja, normalisht. Tash penalti mund t'jetë. Rasti si ishte në syrin tuaj? Zakonisht janë raste që nëse është e diskutueshme do të thirrë VAR. VARi. Se ke pa arbitrat në përgjithësi hezitojnë, nuk i japin. Më mirë presin që i të mbrojnë VARi, kanë këtë komoditetin që nuk gaboj se përpara kur s'kishin VAR. Një arbitër jep të penalti. Të shi hajde gjeti. Ai ishte po gaboi në Angli. Pa normale pra. Ai se thiri vari. Nuk e thiri fare. Kështu që deli justifikum Eugjini, mos gabojmë ai ishte. Po Eugjini po. Kështu që unë mendoj që ka disa momente ashtu si që ishte në rasti. Arbitrimi për mua ka qenë për notën maksimale. Do të thonë ai ka marrë shumë mirë nesh. Një derbi. Përveç rasteve që rastit të bëjë dy raste edhe pra është e korrektë në përgjithësim e tij tjetër. Edhe cili sina? Cili është rasti? Rrapaj bashkë me këtë pikë prekse me dorë. Do të ishin dy raste që mund të thirrte varin pa pikë probleme. Nëse Doka nuk kishte shkuar në provokim, do kishte me të kuqë Rrapaj. Po, po sepse ishte ndërhyrje pa ndihmën e arbitrin. E balancoi. E balancoi, e ndihmoi se po të ndë qet. Doka gjithë veprimi intensitet lart. Mi zjerr jashtë të dyja i smutit i zjerrte të dy, se mund të zjerrte të dy. Se bëte një lëvizje Doka me dorë, ti bide, ai i dhjerte të dy jashtë, besoj. Sepse i kishte edhe justifikimin. Unë mendoj Doka kuptohet, kapje me për mendimin tim, në momentin që u përplas Doka sepse goditja ishte, ndodhi ky u çu tani dhe i goditi kam Rrapa. Lëvizja që bëri Rrapaj me duar dhe kapi me profilon ashtu. Unë mendoj që të verë dogët e të kush Rrapajt. Mirë, mirë, normal e ishte kjo punë. Po ta shikote. Ke lutë me Tironën më shumë, thamë. Jo, jo, bjerë, dakord, po temë, si gjesë. Po e shetë, Dani është, tani është komodaj, është opinionist. Po edhe po tishtë me për Tironën, këtë e kështë dhe thoje. Sepse, normalisht, si, është shpaqje e shumëtuar. Ja ishte pa nevojshme Rrapajt, unë nuk e di pse i hynin në atë pozicion. Ja, do ta shohim edhe në këto momente edhe një herë tjetër rastin për cilin po diskutojnë edhe ftuar në studio, pikërisht atë të pretendimin më sakt të prekjes topit me dorë. Okej, mirë, për pak çaste, megjithatë Tole, pse nuk shijojmë ne tani derbi të bukura? Kur them të bukura, nuk e kam fjalën vetëm për golin, ose goli patjetër që i bën të bukura derbet. Po ti referohemi të paktën viteve të fundit, shumë pak ndeshje kemi parë të bukura derbi, edhe 0-0. Po shumë pak. Po pra, vite ka një 3-4 vjeçare që ndoshta edhe çik më shumë, po shumë pak ndeshje kemi parë. Ja thash dhe më parë, më dhe në është rëndësia fanelës.
po të flasësh më përpara te sinat e tjerët ose te neve, ne sa zëdhë gjumit po të prisin ndeshje derbi. Unë për veten time marrë se vitin dhe ikën në shtëpi kur kam pas ndeshje kundër Tiranës ose kundër Parizonit. Shkoja në shtëpi dhe nuk doja të takoj asnjë. Kam pas shumë emocione, ta them sinqerisht. Ndryshe nga këta sot, thash dhe nuk paraqyqoj kënd. Ti ke pasur se edhe... i njëjtë dy kampet, prandaj. Jo, absolutisht, vetëm kam qenë te Parizani te Tirana fillim fare, domethënë e njëta gjë. Sot është më ndryshe. Grupi i Sinës ka pasur një precedent nga vitet 2005-2006 në Tiranën e donatorëve, kështu që edhe festonin kur humrin ndonjëherë. Jo, apo jo. Jo, rast. Po humrin rastin. Ja, se jemi. Jemi te rasti. Punesha ka qenë 1-0 për të. Mund ta konsideruar si të pavullnetshme, ka qenë dha afër. Po më çon si ka, po ti të prekje topit me dorë, pse mund ta interpretojmë tani e vullnetshme, pavullnetshme, prandaj është si rezultati më i mirë në derbi 1-1 sot paktën. Jo, 1-1 ishte rezultati më i drejtë. Ishte rezultati i drejtë. Po. Okej, ja, tek e kemi rastin, ndoshta do ishin po. Tirana ka qenë më mirë pjesë parë dhe në pjesë dytë ka pas dy raste për të shënuar. Nëse thash dhe herë, nëse Hasani do të tregosh altruist. Shiko, Vilma, i bëra një pyetje afrimit. Pse në kampionatin shqiptar nuk ka derbi të fortë? Unë mendoj që s'ka derbi të bukur, pse s'po shohim ndeshje të bukur? Po, edhe të fortë, luftuar. Po mirë, e fortë, e bukur, okay. Ne shikojmë afrimin tha, paralelisht çoja në skuadrën e kampionatit anglez, dakor, ndoshta paralelizëm absurd, nëse nuk është asnjë gjë. Por ne e dim shumë mirë që në Shqipëri ne nuk kemi një nivel lart fizik. Ne duhet të rrisim intensitetin fizik. Ne kemi shumë probleme fizike. Dhe këto i shfaqen edhe gjatë 90 minutash. Pra skuadrat tona sërvitën pak në minutazh, por që nuk bëjmë metra shumë në stërvitje. Ne i shfaqim metrat e shumta në stërvitje. Ti shikon ndeshjet Kupa të Europës. Neve tregojmë që kemi vështirësi. Unë prandaj kam thënë edhe herë të tjera, domethënë ne dum edhe para zonës Tirana dum tra njerëz të mirë. Po nëse mendojmë që në Kupën e Europës ti do dalësh të paktën më ndryshe se ç'del ti. Ti ndeshin e parë ti rrifesh, rrifu brenda, rrifu jashtë dhe u bë vite, domethënë hiq Skënderbeun që me të vërtet ka lënë shije të mirë. Pavarësisht se është dënuar, por pjesa tjetër po e vujmë dhe sa po vazhdon Ballkani, Ballkani i Kosovës tash. Po patjetër, po vazhdon. Domethënë në ato nivele që është të vërtet për të admiru. Sina, pse nuk shohim derbet bukura? Je dakord me Tolen edhe me Dalipin, ndoshta pjesa e stërvitjes, ndoshta pjesa e fanellës, ndoshta nuk ka lidhje fanella. Përkushtimi. Po mirë, Tolja thotë edhe fanella, tani. Mos e marr fjalën sinë. Nuk ka lidhje. Po pse kur them kur shkojmë te kombëtarja e ndjejmë fanellën dhe të gjithë japin rëndësi fanellës. Tani ja kombëtarja pa diskutim, po edhe te klubet, nëse ti luan shumë vite, se kisha te sinë, po okay, ma jep. Elementi fizik është kryesor në futboll. Pa këtë nuk bën asgjë tjetër. Ne e kemi provuar vetë, kur je fizikisht mund të bësh gjëra të mrekullueshme, apo jo si. Ne, nëse skuadra shqiptare, nëse janë të mirë fizikisht, do siguroj që do kenë një izotrim topi më të mirë, do kenë dhe durim. Nuk e shpërdorojnë pasin, do e kthejmë përsëri, si të shohim botën ne që ne themi kërsova, nuk e kërsonai. Sot është i sigurt, e kthejmë përsëri ai. Goditet nga larg. Ne zgodasim nga larg, po e diskutojmë me profesorin. Ne shohim kampionatet e huaja godasin nga 20 metra nga 30 metra. Te ne shumë pak. Rapa është një futbollist i godet, që spikat. Kush godet në Superligë? Ja, ka qenë një futbollist i Shkodranit, Partizanit që është jashtë marka dhe i godisin nga larg. Ne nuk kemi goditje nga larg. Ne nuk tentojmë. Dhe kjo vjen si rrjedhje e gjunjve. Sina, do gjendje fizike, do plus dhe mënyrës lojës që kanë skuadrat. Shiko, unë mendoj që derbit bëhen të bukura, se domthonë Orke Tirana Parizoni janë dy ekipe që gjithmonë kanë dhuruar spektakël. Në vitet që kanë shkuar dhe po këto vite fund ka pasur një lloj zbehje për arsye sepse vetë skuadrat, po ti shikosh, kanë lojtarë të rinj. Po. Pra nuk janë lojtarët prej vitash, ato dalë nga akademitë ndoshta. Nuk kanë emra. Sepse normalisht edhe në kohën që ne kemi luajt apo edhe më përpara ne që u kemi qenë kalamaj. Shkoj kur kam shkuar një herë të parë se po pa e them diçka. Kur kam shkuar kam pa Tirana Parizonin në Qemar Stafa. Domthon isha fëmijë, por ngjoja për babën tim apo dhe njerëzit e mi që thonë jo Lumben Minga është Agustini apo është nuk e di, kur Parizoni që ishin lojtarë që kishin lënë një emër shumë të mirë, por sot që po flasim është janë emra Tirana Parizoni që ofron njerëzit aty, por si lojtar, janë lojtarë që janë tek tuk mund të lënë, si së thamë, që ishte, është Rapaja, apo është dhe sërky Asani i Tionës. Por që nuk lënë, dhe më thonë, janë të dy, tjetë pas të janë lëtarë që nuk t'japi, nuk kanë personalitet, janë shërgji, janë, ku di unë, nuk japin atë...
Edhe nuk kanë cilësinë e duhur për të profesionuar derbi. Ata që vinin te Parizonit e Tirana, në ato vite kur kemi luajtur ne, konsiderohesh më të mirë të rrethëve. Ata më të mirë të rrethëve. Zotëria gjithë për balë, ka ardhë, ka lutë, në mënë që ma është një nga lojtarët më të mirë, në ekipë komtarë dhe Elbasanit. Në atë ko, e erdi dhe u përshtat ekipit, pëse? E veshë fanelën dhe unë s'jam dhe akord me ty që thu që nuk është fanelë. Po pra, se këtë doja ta pyesja unë edhe nga fizin, po jam njërë pashkore. Të gjitha që kanë ardhë nga rrethet, të gjitha që kanë ardhë nga rrethet, ja kultivun, edhe dhe Tironë dhe Parizoni. Pjesa që me ishte se e të se ku pak afrimi, kultivimi i një personi, i një lojtare që vjen nga rrethet, apo edhe nga akademia. Aje ka të akademia e merë frymën, sepse është, të më gjërët kanë ndryshu dhe shqipo. Në të atë kohë e kanë pas marë frymën me trajnerët, me mënyrën e lojës, me kulturën, me fanelën, sepse ju folte, ju mësonte, etje, etje. Tani, më dhe do një gjë që luan shumë vite, edhe unë jam për të funksionin. Po t'i veshëre, sot që përflasim bashkë, klubet nuk kanë njerëz që njerëzit që afrohen, sepse tashi janë lojtarët vinë nga Kosova, vinë nga jashtetet, vinë nga shumë vende, nga jashtë Tirane, nuk ju thosë se çfarë është që thotë kjo fanell. Po sa kupton nuk jep shembullin. Sa dushti, po sa kupton do. Nuk jep shembullin. Jo, nuk ka njerëz që t'ia japin këtë gjë. Po kam. Jo, po ja gjej. Nuk flitet për shembull që kanë qenë, vetëm diem për titullin e kampionit. Afizi e fundit për këtë pjesë. Për cilën këtë gjë? Të fanellës. Ndikon kjo? Është vërtet. Te klubet me histori? Jo, patjetër. Se tani ne flasim, kur flasim për skuadrat e mëdha kombëtare, themi ajo është një skuadër që të mund me fanell. Çiga. Po s'pa të gjendën fizike, s'do të mbundesh. Çiga. Nuk do të bëjë një paralelizëm. Po, është patjetër element. Të uli ndoshta të bëjë një paralelizëm me Gnadjen sot që është në vendin e parë. Fanela e Gnadjes kuptoj sapo ka dalë. Nuk është një fanel që peshon në kuptimin e saj që thonë që ka tituj, se si është pesha, si vjen pesha, nga kupa që nga trofet, nga trofet, pra të vjen edhe pesha, pra nga vite që ke, nga themelimi që ke, nga pjesëmarrja që ke në kupat e Europës, pra ka janë shumë gjëra. Po kjo do ta krijojë në është Ignatë duke vazhduar me këtë ritëm që ka filluar. Kuptohet, do deri skuadra çose do vazhdojnë në rrugën që ka nisë. Kurse skuadrat tjera e kanë. Pastaj ka i diçka shumë të veçantë me këto klubet me emrin Vilma. Në afrimet e tyre që janë drejtues të klubeve ose drejtues të grupit, se nuk është thënë thjesht trajner. Janë duhet ti të tërheqësh figurat më kryesore të ekipeve që ki pas vite me radhë. Sepse ai personalitet i Partizanit apo i Tiranës apo i Vllaznisë kur shkon te grupi i lojtarëve që janë të përzier nga vinë nga gjithë është një figurë i cili secili prej tyre i tregon një farë respektit kur vjen e flet, kur diskuton me te. Pra këto largohen, nuk afrohen për klubet kryesore, as Tirana, as Partizani, as Dinamo, as Dinamo. Nuk janë farë, nuk janë farë. Pra. Dhe kjo ka mbyllur. Kjo pra është diçka e cila unë bendoj është edhe pjesë. Ka dalë me të drejtë. Derbi përfundoi mes Tiranës dhe Partizanit, do të diskutojmë një herë pas publicitetit për shortin e Shqipërisë në Euro në Gjermani 2024. Jemi rikthyer sërish në Studio Sport këtë herë për të folur për shortin për kampionatin evropian në Gjermani me tre skuadra të vështira, me skuadra që kanë qenë kampionë Evrope, kampionë bote, po ashtu Kroacia nën kampionë bote. Profesor Afizi, dua një koment parë përpara se të shkojmë te kronika. Si të duk shorti? Se shumë kemi diskutuar për shortin, cilat do të ishin skuadrat. Tani kemi Spanjë, Itali, Kroaci. Më vështirë se kaq nuk ka. Më vështirë. Ne u mundum pak edhe bëshim disa kalkulime që ju thosë si mund të vinë të shorti, edhe ishim disa parashikime ku ishte, mund të ishte Anglia para, edhe pas e këto tre tjerat. Nuk doli, po doli Spanja. Tashi, është një moment i të cilin duhet të pranojmë. Edhe duhet të i themi, të përdojnë, ashtu si është edhe gjene jonë. Në që se të shkojmë atë idejnë që ne jemi edhe kemi bërë disa nërshime shumë në neshe që gjithu në grupë, edhe jemi ato që ne mund të bëjmë edhe qudin, në kuptimin e saj, se qudin mund të bëjë kushdo, qudin e bëni Kroacia, doli dere dhe dyta. Ka bëjë Greqia. Edhe bëni dhe Greqia. Do të kemi shumë kujdes, se duke pas për arsysh neqet në grup, por mendoj që janë shumë arsysh që do të analizoj me kujdes. Duke pas për arsysh që grupi është tjetër gjallë, kurse tash i këtu finalet është tjetër gjallë.
Ajo ecuria jon në grupin tonë unë mendoj që varet nga skuadra që kemi nga kundërshtarët. Okej, ja, do të ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi me diskutim Shqipëria në grupin B. Sina, të gjithë mendonin përpara shortit në fakt të Gjermanisë se cilat do të ishin skuadrat me kë mund të ishim në një farë mënyre të që të luanim mbërim në një pikë, po të gjithë thonin europiani është i vështirë dhe me drejtë. Skuadrat që mbrin aty janë të vështira, po tani Spanjë, Itali, Kroaci, nuk e di si e sheti këtë short. Do ta them si e mendoj unë. Unë mendoj që ne tani domethënë nuk kemi asgjë për të humbur në kuptimin sepse dëshira është të ketë një rezultat pozitiv apo. Me këto ekipe që na ka ra, ne do lëm shanset tona. Domethënë sigurisht me Italin s'ke fituar në herë. S'ke me Spanjën s'ke mori Brazil. Me Kroacin që mund të thuash po Kroacia di se çfarë brumi ka, çfarë lojtarësh ka, ku luajnë lojtarët kroat. Domthonë çfarë ekipi ka. Kryqë, domthonë unë mendoj që ky është grup shumë i vështirë, por ne do lëm shanset tona se nuk kemi çfarë humbim. 12 herë në total, po diskutonim që na ka mundur Spanja dhe Italia. Nëse mirë, është pjesë statistike, po gjithsesi skuadrat më pas janë me titull, janë me trofe. Vajtur. Është hera e dytë që shkojmë dhe uroj mos të jetë e fundit. Shohim çik edhe për botror. Mund të bashkohem ndoshta shumë njerëzve që edhe pse ky grup është i vështirë, po shumica e tyre thonë që duhet shpresojmë deri në fund. Dhe unë shpresoj deri në fund. Je nga ata optimistët që të paktën ndoshta bashkohemi të gjithë me këtë mendim, të paktën nuk kemi më siç kemi qenë përpara që kur vinte lista dhe shikoheshin ekipet, thoshin 3 pikë në Shqipërisë, unë e kam të marr. Sot nuk është ashtu. Shumë e vërtetë. Edhe trajnerët, deklaratat e tyre si i Spanjës dhe Italisë dhe Spalletti nuk ishin në thonjza snobuar asnjë skuadër, po të gjitha kishin thënë që është short i vështirë. Shikoj, ne flasim tani për kampion bote, nën kampion bote, Evropë. Po, jemi të qartë për skuadrat që kemi përballë. Sa vlen ne me gjithë stadiumin, vlen një lojtar i atyre, po një miku im Biles më tha, sa pa shorti mbaroi më shkruajti mesazh, preva biletën nga Amerika. Për çfarë thashun? Më tha, është fatta dhe realisht ne na ndjek fati profesor, ose ka punuar Armando Duka me gjithë federatën që të ndjeki fati që ne luajmë me ekipet më të mira në botë. Edhe kështu uroj që të paktën të shohim futboll të bukur, edhe shpresojmë. Pse jo? Okej, okay, po të shpresojmë, po nuk jemi më në ato rastet që ne shkojmë për të parë. Ne të bëjmë surprizë ndërtare, po të shohim Shqipërinë tonë. Dalipi, grupi i ferrit, grupi i vështirë, grupi që s'kemi ç'a humbim se normal flasim për shumë trofe që do të luajmë gjithë shtatë. Ne gjithë optimistë jemi se nuk do të përcjellim emocione negative në kontar, por e rëndësishme është që ne jemi pjesëmarrës dhe mbritëm atje. Kjo do t'i vlej lojtarëve që të bëjnë vitrinën, trampolinën për të shitur, për të vlerësuar më shumë më të ardhmen. Një që e kam thënë të studio, e dyta si të vinë shpëton se shorti i vështirë edhe është prapë, nëse do të rri gjithmonë për eliminatorët e botërorit. Justifikime thotë, do kemi gati justifikime se shorti i mbaroi. E treta, vështirë. E treta, kuriozitet e shkurshmëria e madhe që do ketë nga tifozëria shqiptare në Gjermani. Ndërsa pjesa tjetër është vetëm vuajtje. Ky është paktën aspektin teknik. Do të kemi një skuadër që kur vjen ai momenti, të kemi gjithë lojtarët tonë në gjendje më të mirë optimale, pa dëmtime, që kur të përballemi me ata të vuajm. A kupton çdo të thotë vuash? Ku mund thash për Tiranën, nuk diti të vuajë ato minuta, ne do të vuajm se do luajmë me skuadrat të cilët prodhojnë lojt vend diktatin, e mbajnë gjithmonë topin ata. Dhe ne do të vuajm. Dhe të shpresojmë, siç e thamë. Mos vuajm shumë. Që jo, që të mbajmë ndeshjen në kamp. Dhe pastaj në një moment të saktuar, në një moment delikat që na shfaqet një rast, ne të jemi shënuar se të vazhdojmë përsëri lojën kështu. Kjo është ajo që un prashë. Afizi, duke i marrë ndeshjen pas ndeshjes, do luajmë në Düsseldorf, do të luajmë Dortmund edhe Hamburg, po ndeshjen e parë kemi me Italinë. Në Dortmund. Cila mendojnë që është skuadra që ne mund të tentojmë për të marrë ndonjë pikë absolutisht që për rezultat pozitiv do shkojmë? Vilma, nëse lejmë një ekip mbrapa, ne ti mund ta kesh këtë emision. Kemi botror, do thot profesori. Të ketë arritur. Ne kemi fituar. Emisioni është në YouTube gjithmonë, kështu që ne kemi fituar kupën europiane. Unë mendoj që të lëm një ekip nga këto, Italinë mbrapa, Kroacinë mbrapa ose edhe Spanjën mbrapa. Domethënë as nga eliminatorët, që janë zhvilluar deri tani. Kurse për këto që ti mendoni, duke pas parasysh, kë kemi grup. Italia që ka ndeshjen e parë me ne, thotë o do të marr 3 pikëshin. Sepse ta fillojmë. Në fillim, ndeshja e parë, patjetër e nis me Shqipërinë. Do vi Kroacia se s'di se si do dalim me Spanjën,
do vi edhe kërkon që të marrë 3 pishin me Shqipërinë, që të kemë shanse, sepse edhe 4 tretat më të mira të 4 grupe do futen. 4 tretat. Po, 4, po, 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 kam kartë, kam kartë, do dalim më mirë. Pa që bëjnë, a i 16-ja. Pra, e shikoni që ku jemi ne, unë mendoj që duke pas parasysh atë që ne kush jemi ne e kush janë ato, pavarësisht se s'kemi Kroacinë para 2-3 vjetëve, 4 vjetëve, ka një ramje të grupit, nuk kemë po, nuk është më ai grupi famshëm që ne bënim FIFA. Vetarve që kanë qenë më të mirë. Perisic ka një kohë që është i dëmtuar e nuk e di kur të kthehet me skuadrën e vet. Modric është në ramje në kuptimin e saj. Po, Modric nuk janë lojtar, janë lojtar të cilët në një periudhë të shkurt, një mujore, që është një kampionat evropian apo botror, atë janë të jashtëzakonshëm. E keni pa vazhdimisht si kusha Kroacia për këtë periudhën? Ato bëjnë, në grupin e tyre, ne kemi dalë paret, në grupin e tyre ata kanë dalë dytit. Po. E ne jemi në vazët dyt, ata në vazët tret. Si e shpjegon? Pra nuk është se ka Kroacin. Kapim Italinë, ja një minutë deshë me thanë këtu. Vëtëm Italia. Italia nuk është ajo Italia që kemi pa. Po Italia është kampionën fuqi. Po. Pra ka. Spaja, kërësis, është një spaja e cila po reformohet, po reformohet, u largu Tranjeri, u largu kushta. Duhet të theksoj, profesori, që këto janë tre skuadra të cilët kanë pasin cikl, pra futbolistët janë top të shi, Spanja, Italia, që po vuan pak, por që dita marri vetën, dhe Kroacia. Ne jemi një shans, një, le ta themi, rastësi, loj, fat, mundësi, të gjithë e kemi krijuar në këto eliminatorë që jemi këtu ku jemi. Po kjo nuk vërteton që ti do kesh një vazhdimësi dhe në këtë grup i kaq të fortë. Pra ti do të jesh me këmbë tokë dhe unë e thashë dhe e mbyll, nuk flas më. Jo, do flasësh patjetër jo, se të po diskutojmë. Ta mbyll me këtë mesazh. Duhet vuajmë. Po, po ti do vuajmë, ne do bëjmë performancë shumë si, mirë. Si optimist edhe me shpresë, kujt mund t'i marrim pikë ose kë mund lën pas ose me kë mund vetëm Italia është objektivi domethënë. Po nisëm mbar me Italinë, më dhëm ca thon ti marrim Kroacisë, po unë e shoh te Italia. Në qoftë ne okay. Po, në qoftë shohim te Italia. Të shohim pak se çfarë ka thënë edhe presidenti Duka më njëherë pas hedhjes shortit dhe njohjes kundërshtarëve. Duket se mendon ndryshe në fakt. Short, dhe më thonë, si gjithë shortet e tjera, e kam pritur me qetësi, nuk kam pasur në lloj ngarkesë emocionale se kush do të na vi, sepse janë gjitha skuadrat forta dhe për të respektuar dhe jo për të patur frikë. Skuadrat që ne kemi si kundërshtar në grupin B, janë skuadra me histori, skuadra me trofe, Italia, kampion Europe në fuqi, apo Spanja, skuadrë me shumë trofe, Kroacia finalisti i Kupës Botës, pra skuadrë me histori. Por, edhe ne kemi ardhë në, apo jemi kualifikuar në këtë Europian, pikrish për të sfiduar skuadrët që kanë histori. Se kush do jetë më i fort në fushën e lojës, te do të tregoj fusha në Dortmund, Hamburg, apo qoftë edhe në Düsseldorf. Optimist edhe presidenti Duka Sina që thotë se kush do tjetë më i forti, do të tregoj fusha e lojës, edhe pse ne jemi me skuadra kampione, bote dhe nën kampione. Sigurisht, presidentit i takon të flasin në këto mënyrë, sepse numërisht me këto ekipe, pavarësisht se kanë emrin e madh, ne po kalim një moment të mirë me skuadrën, kemi një skuadrë të re, kemi me lojtarë që janë luajnë në për kampionatet evropiane, në Itali, në Angli, apo në Gjermani. Dhe normalisht, shpresojmë që ne të bëjmë paraqitje sa më të mirë dhe pse jo edhe të marrim pikë këtyre skuadrave, sepse normalisht 90 minuta janë në fushë dhe mendoj se do kemi shanset tona. Po, duket se ka shumë shpresë dhe shumë optimizëm nga pjesa e kombëtarës, nga presidenti Dukat, po normalisht edhe nga të tjerët, sepse... Dakord, emocionet janë dhe të pranishme. Grupi ka qenë i mirë në eliminatore, po. Por që shkalla e fshësisë është shumë e lartë. Me këtë do të jetë më e lartë? Me këtë do të jetë më e lartë? Apo ndoshta që në ndeshjen e parë, që ndeshje me Italisë, apo në fund me Spanjën? Ndeshja e parë përcakton dhe ecurinë, sepse ti nëse ti mund të marrësh një barazim me Italinë, ti pastaj ke besim edhe vendosmëri për ndeshjen me Kroacinë. E nuk të bi Spanjën direkt, ti shëron Spanjën me të parën, do të bëhesh shumë e vështirë pastaj për vazhdimsinë. Kështu që të mundohemi që me Italinë, duke qenë se kemi tifozërinë të shfrytëzojmë ato momentet e tona, pse jo ato goditet që na kanë ndëruar deri në këto eliminatore, të mbrojmë sa më mirë, siç ka bërë Greqia dikur që mbronte me Portugalinë,
E kuptonin çka ka bërë atëherë me Portugalin? Portugalia vetëm sulmon ato mbronin. Mm-hmm. Me një korne ja kanë fituar ndeshin. Goli bali. Që... Po. Ata godisnin, marrin gjithë lojën, domethënë diktatin, gjithë manovrat, modulin lojës, gjithë terrenin Portugalia, ato një herë me një korne shënuan dhe dolën fitues. Pra dhe ne do ta marrim si këtë lloj modeli. Kjo është ajo që un parashikoj që do ndodhi në ndeshjet tonë eliminatore. Sidomos kjo e para me Italinë. Ne dimë Italia do ketë supermarsi ndaj nesh, po ne do të jemi të kujdesshëm, duhet vëmë. Po nuk e diet se janë mos ketë dëmtime. Edhe 6 muaj, këto do të thoja të ndaleshim bash, sepse jo vetëm për ne, po edhe për skuadrat e tjera, sepse kjo pjesë fati mbetet pastaj e dëmtimeve për çon. Bëjmë analizën tonë. Në favor apo disfavor? Po, disfavor, po. Ruajmë më të të parë. Ne kemi lojtarë të gatshëm në top form. Sidomos këta që i kemi sot. Po. Me këta që ke vajtur në European. Uroj që mos ketë dëmtime, gjinofshi. Keni minutën këmbë. Si Trëmbi broja me atë dëmtim që pati me Chelsea, me atë përplasje që pati një tek. Nuk është gjë. Problemi janë gjunjët, këto kavilet. Po menjëherë do lejohet ajo gjë që nuk besoj. Dëmtimet pra, po për ne Trëmb çdo gjë, se ne e di që e ke parë, e di që para pëlqen pak broja, e kuptoj edhe. Që jo, nuk e kisha atë. Shqiptar, mentalitet shqiptar, jo, ne mund të bëhemi më të fortë edhe me brojën edhe me kumullën, duhet paranoj. Pas i gjatë keqër ka se tjetë ma tepër. Ka i diçka me grupin lojtarëve që lista është reduktu nga 26, po, është bërë në 23. Po, kjo është vendimi i ri UEFA-s. Në këtë grumull lojtarësh, e cilit është një moment që cilit duhet lesh po erdhen të në formë, a i duke lu, duhet me ndu. Për Silvinën është një moment i cili duhet të vendosi, duhet zjerë normalisht, sepse nuk mund t'i lesh të për rritën listës, edhe brojen, edhe kumblen, ose për atë titullin ose atë mendimin që me këta lojtarë që luajnë në grup me këto të vazhdoj. Nuk besoj se do arrin këtu. Edhe Broja edhe Kumbla janë të dy lojtarë. Janë lojtarë të cilët edhe ekipi kur ta shikoi ne, njëri në Angli, njëri atje italian, kemi 7 që luajnë në Itali. Kërojm tjetër respekt, po. Normalisht, janë 7 në Itali që edhe italianët e dinë atë punë, i njohim, na njohin. Mm-hmm. Pra ka shumë gjëra të cilat duhet të shfrytëzojmë deri maksimum. Qose pastaj vazhdojmë me disa mendime që ne ishim këto mos aprishim këtë grup që ishte mos marrim të tjerë, besoj se do të jetë në shërbim të të mirë. Besoj që do të ndryshojnë shumë gjëra deri në qershor. Janë ndeshjet miqësore. Kemi ndeshjet miqësore në mars. Po, janë dy ndeshjet miqësore që normalisht janë shumë të rëndësishme. Pastaj në qershor, me fillimin e qershorit bën zakonisht disa ndeshje më të lehta, sepse me 14 qershor fillon. Ka kohë, ka mundësi që të shohin duke pas parasysh që çdo gjë e mirë është në dorë të saj. Si janë pjesë e ekipit që duhet të jetë. Jemi grupi fort, por duhet të provojmë, ka thënë Silvinho në rreshtat e tij, ndjekim pak. Njerëzit duhet kujtojnë çdo ndeshje që kemi fituar dhe barazuar për të ardhur deri këtu. Tani ndryshon pak dhe jemi në një grup të vështirë. Kundërshtarët janë mësuar të luajnë në finalet europiane dhe të botërorit. Flasim për skuadra të forta si Spanja, Italia, Kroacia. Ne duhet provojmë mundësitë tona. E kemi bërë deri tani kundër Republikës Çeke dhe Polonisë. Në 90 minuta mund të ndodhë gjithçka. E dim që kundërshtarët janë të fortë. Por në momentin që flitet për tre ndeshje finale të një kampionati europian, nuk mund të flasim për një favorit. Të gjithë janë favoritë. Ne do të shkojmë të luajmë futboll, do të bëjmë punën tonë. Në 90 minuta mund të ndodhë gjithçka. Mendoj se lojtarët janë të lumtur që do të shkojnë në finalet e një europiani. Ishte një ëndër dhe është një ëndër për gjithë ne. Tani ta shfrytëzojmë këtë mundësi akoma edhe më shumë. Dalipi, nuk mund të flasim për favorit, tha ndër të tjera trajneri, sigurisht ne do të provojmë shanset tona, pasi me këtë grup kemi bërë mirë në këto 8 ndeshje para eliminatora. Dakord, por kjo është realisht nuk ka më provë më të fortë për kombëtarën tonë sesa ky grup. Pra ky realisht do vërtetoj se unë nuk jam skeptik, unë kam shpresë, besim nuk kam shpresë, që të shpresoj që skuadra jonë të shfaqet sa më mirë, të jetë sa më cinike, sa më rezultative në kur të vijë momenti për të shënuar. Dhe kjo është grupi më real për të vërtetuar ku të shkojmë neve me këtë grup që kemi në eliminatorët e botërorit. Do jetë se nëse ne bëjmë një prezantim sa më dinjitos me ndeshje me të vërtet reale kur përballemi ata, do të jetë më lehtë për eliminatorët e botërorit, sepse krijojmë një grup të konsoliduar pastaj. Lojtarët fitojnë më shumë besim dhe do të jemi më sipërmarrës në lojrat tona. Jo vetëm mbrojtje, pastaj flas për jo tani, flas për eliminatorët e botërorit kur të vinë ndeshjet edhe më të lehta.
se do kemi edhe kundërshtar të lehtë në grup, nuk do janë gjithë fortë. Dy tre lojtarë të kombëtarës kishin reaguar që ky ishte një short i fortë, e vështirë dhe me drejtë, kishin bërë edhe batuta që pse jo Berisha për shkak të ashtu për Brazilin. Do të jesh naiv që të thuash që ky është një grup që ne nuk besojmë. Nuk mund të thuash që ne besojmë tani, do të jesh ne besojmë në grup, besojmë që do të jemi bashkë, do të luftojmë për qëllimin tonë. Po jo besojmë që do kalojmë Italinë, Kroacinë dhe Spanjën. Po pse, Sina, ka ndodhur në fakt që Shqipëria me skuadrat e mëdha, me ato në fakt që janë emra, si që janë dhe këto që nga kanë rënë në grup, bën performancë shumë të mirë, luan shumë mirë. Edhe në Europianin kaluar, ne tre ndeshjet kemi pasur dinjitoze. Shiko, unë kam qenë vetë prezent, si që kanë qenë dhe shumë shokë të mi, ishë futbolistë në bërë një ftesë federata, dhe e kemi pa neshë me Zvicrën, neshë të cilën e kishim rastet tona, për një gabim, domethënë që u bë në një moment dhe u e psuam. Dhe domethënë nesha me Zvicrën, pastaj nesha me Francën ishte një neshë që ti vjen nga një humbje dhe me Francën që është një superfuqi e futbollit, nuk e ç'a bëje. Pastaj me Rumaninë treguam që shiko me një skuadër që je aty siç po them me Kroacinë, ose po bëj një që me Itali dhe me Spanjë mos mund të krahasohemi, po të paktën me Kroacinë që jemi në zonën e Ballkanit e kështu, mund të shkojmë deri diku. Domethënë, por që grupi është i vështirë. Grupi është i vështirë. Tole ke aplikuar për bileta? Si është me aplikim tani te UEFA? Je në këtë fazën e parë? Po, po, kam aplikuar. Biletë si kanë lënë dhe familjes që trin online të presin për biletë. Po, deri në datë 12 ke mundësi që ta rishosh aplikimin. Kam filluar shqiptarët që marrin telefon, të lutem ku do të gjejmë biletat. Edhe realisht, po ne s'do të ngelemi te kjo pjesa që kemi bërë ndeshjet bukur. Edhe presorin kur kemi luajtur atëherë kundër Gjermanisë kemi bërë vërtet ndeshje të bukura. Ka ikur më ajo kohë. Po, patjetër, duhet të shohim përpara pa diskutim se ndeshja e bukur apo këto humbjet me dinjitet nuk vlejnë më. Këto ndeshje është ajo që tha profesori që shikojnë kush lojtar mund të shitet, kush lojtar do të luajë dhe të pretendojë që të ikë nga një ekip që është dhe të shkojë më lart, dhe është fat edhe për ta. Prandaj thashë çfarë që është fat, klush kundra Italisë, Kroacisë dhe Spanjës. Hafizi, me qënë se jemi të lojtarë të kombëtarës, kanë shënuar sërish dy prej tyre, ka shënuar Seferi, ka shënuar edhe Muçi në mesjavë. Qiko, të thëmë drejtë, ne kena probleme me golin e ekipë kombëtarë. Po, se të mbrojtjet ishim në një nga katër mbrojtjet më të mira, apo për pjesë në golave... Edhe pse shënojnë këta jashtë. Nuk është i sëjë se në klubet e tyre si të vjenë kombëtarë. Kombëtarë ke kundërshtar të fortë, ke probleme tjera. Pastaj kemi edhe diçka tjetër të cilën në pjesën më të madhe të ndeshjes që zhvilluam edhe në grup, ja kemi lanë gjithmonë lojtarëve të cilët kanë krijuar atë individualitetin e tyre me gjujtje nga larg. Tre gola Hasani, dy gola Bajrami, dy gola tjetër gola. Pra, janë disa momente të cilët kur shkojmë në një kompeticion të tillë, siç është finalet e Europianit, do të kesh disa variacione, disa plane. Në qoftë nuk e bën dhe super gola. Nuk e pa normal. Ka bërë shumë bukur. Kështu i bën golat, i bën shumë bukur, është vërtet. Shumë bukur, është vërtet bukur. Kujtohet ai golin me Partizanin, fal profesor, po kujtohet ai golin me Partizanin me faull që ai 5-1 te kundër Partizanit i kujton. Ajo ai ka qenë, Ai sa roza rrot kur ai gol. Kështu që ne do të kemë edhe disa mundësi të tjera që të bëjmë edhe planin B, edhe planin C, duke pas parasysh që do të krijojmë disa veprime sulmuese që të kemi mundësi që të depërtojmë edhe të dalim në mundësitë e shënimit. Në qoftë se ti do e lësh pas rastisht, jo të gjujni herë Hasani, po zgjujti ky, nuk bëjmë gola, atëherë këtu ke veshësi. Tole, megjithatë garanci është që lojtarët tanë deri në qeshor me ekipet e tyre të vijojnë të shënojnë, ëh? Edhe që të jenë në formë, sepse tregon që edhe pjesën tjetër stoli do ta kemi të përgatitur. Është gjë më e mirë, po Muçin e kam ndjekur, edhe pse nuk e njoh nga afër, po e kam ndjekur dhe më ka pëlqyer. Dhe është nga të vetmit në ekip kombëtar që merr iniciativën për të gjujt. Ai dhe Hasanin, domethënë Hasani i dha prova tani edhe më duket se është bërë sniper që po e kapi topin doli aty dhe i bëi. Muçi është konstant në shimin e golave në kampionatin. Është lojtar i Tiranës, në Akademia e Tiranës. Kam thënë që për mua është një nga lojtarët më të mirë me të ardhmë, dhe realisht do minutazh në ekip kombëtar. Domethënë ndryshe është qeta profesori i çfarë. Ndryshe janë pretendimet ta dhe i ekip që lëstit dhe ndryshe janë ekip kombëtar. Ndryshe në ekip kombëtar. Fakt kjo është e vërtetë. Megjithatë edhe Seferi ka shënuar në Emirate, shënoi dhe javën e kaluar edhe Seferi duket që po gëzon një forcë me thuaj prapë Tiranën, son thuaj lojtarët e Tiranës, thjesht lojtarët e Tiranës. Sigurisht edhe na bëhet qefi që të gjithë lojtarët që janë kombëtar të jenë kaluën formë të mirë fizike, të kenë minuta në këmbë dhe të shënojnë sa më shumë. Sepse është e mirë për veten e tyre, në ekipet respektive, po edhe për ekipet kombëtare. Okay.
Nga Spanja s'kishim ne gol, po, se bëj shaka. Bëj shaka, do kalojmë tani të Interi i famshëm, se mbyllim me kombëtarën, do të flasim për ndeshjen mes Napoli dhe Interit, ju pa pjesën e parë, 0-3, e prisi, ja, se Interi në ndjek me shumë vëmendje. Po nuk e them, Vilma, me janë 12 rezultate pozitive, pa humbje. Pa humbje, po. Çfarë garanton kjo? Ne që trajnojmë. Kjo është garanci, është një stabilitet për skuadrën. Pra ka një kurp, një traçme shumë mirë dhe mirë, asnjëherë keq. Dhe sot tregoj realisht, ne ndoqëm me profesorin pjesën e parë, patëm fatin, si dytë nuk e pam. Pam. Deri këtë në 0-1. Pra totalisht një skuadër që mban topin këmbë, krijon manovra sulmi, është e kujdesshme për Pavi, që ka dhe dy mungesa të rëndësishme, ka francezin Pavard dhe këtë tjetrin atë Çerbin, mos gaboj. Ah. Ruan vendin e parë pa prekshmëri, ose avancoi me një brazilian tjetër. Pra, është një skuadër aq e qartë dhe aq efikase dhe në finalizim, saqë ty të jep garanci edhe kënaqësi ta shikosh. Po me Napolin çfarë ndodhi profesor? Se mundesh me 3 gola pavarësisht se pjesën e dytë nuk e pam se ishim në emision, po. Jan prish disa mekanizmat e skuadrës që ka qenë vjet, më thon drejtën. Sepse edhe trajneri që ishte më përpara Garcia, Rudi Garcia, futi disa momente tjera të cilë nuk u basu dhe loja vitit kaluar. Sa është e vështirë të marrësh një ekip që ka dalë kampion në Itali, e ti të zëvendësosh trajnerin. Mi kampioni ku mund të shkosh më tepër, se kështu është edhe objektivi. Ai filloi duke futur disa stile tjera të lojës, pavarësisht se pata ndonjë mungesë jo si ishte në formë ose edhe Osimhen apo Varskela, unë mendoj që u prishin disa raportet, ca mungesa edhe në raportin e mbrojtjes, edhe erdhen dhe krijuan këtë distancë të këtij loje, të cilën vetëm tashi që erdhi edhe Mazzari, duke pas parasysh ai fitoi një ndeshje që ishte jashtë dhe pastaj luajtin Champions League me Realin, po të luajnë me Realin kuptohet, nuk mund ta përballosh. Sot kuptohet apo dallimi që kjo skuadër nuk është skuadra e vitit kaluar. Okej. Në viti Interit. Viti Interit edhe plus që mund të ketë shumë vite që të ketë dy ekipe. Domethënë 11 formacioni dhe 11 të tjerë që po të luajnë Interin e ke po një lloj. Është super ekip. Edhe them që me këtë ndeshje 3-0 me Napolin dhe mbylli vitin, sidomos vitin e vjetër se kur të vi Riu do dali kampion. Si na me Juve-n apo un jam me Milanin? Jam me Milanin. Ah, po të thonë me Milanin në Europë, po thuaj se jashtë Milanin kampionat fiton 3-1 gjithsesi. Prap Milani më shumë. Frosinone po fiton 3-1 e ka përpyer dhe do të edhe bilesa dhe goli që hëngër nuk e mora fësi e hëngër, se duhet që hëngër gol fare, po... Po flasim për Interin që është më vërtet një skuadër për të admiruar për ecurinë që ka në gjatë saj kohë. Ka një skuadër shumë potente në kuptimin, luajnë në grup, sulmojnë, mbrojnë, organizojnë në gjithë bashkë. Dhe kjo të regonë që ecurinë që ka. Okej. Okay. Juventusi, se ke mundjen të Interi prapë, dësha të që është në vënd dytë pas Interit, po në fakt të ndeshe me Monzën edhe pse fitoj. E me 11 metrësh, goli okay, ishte i bukur. Unë mendoj që ai goli barazim ishte një rastësi i Monzës, që mori shënën fuat, ata ja kthyen përsëri. Por që një lapsus bastoni ka qenë dëmtuar, ju Acerbi për të korrigjuar veten pak më parë. Mos harrojmë që Interi ka fituar barazuar me Juven, me një lojë shumë të mirë. Ne kemi ndjekën përsëri. Ka fituar me Milanin, ka fituar me Romën. Pra gjithë rivalët që ka direkt edhe me Napolin i ka mundur. Dhe me skuadrat e dopta nuk bën gabime, nuk bën hapa fals. Dhe kjo është një skuadër që tregon vazhdimsi dhe ty t'jep garanci për të ardhmen. Unë jam shumë besim plot që edhe në Champions do ecën shumë larg. Okej, okay, po Milani për ta mbyllur fare edhe në Champions. Milani e tham edhe vërtetoi fjalët tona që do unë jam skeptik në ndeshjen e Champions-it dhe ashtu ndodhi me Dortmundin. Po. Nuk mundet t'ja ti është praktikisht jashtë. Po nuk mundet ti të t'ja varësh besimin një skuadre kë rastësia. Bër një ndeshje që ne kemi thonë këtu me Parisin të sforcuar, po ti s'mund të luash të sforcuar, sepse të vin pasojat më mbrapa, pastaj lodhje ke kampionatin, ke kupën, ke nuk është kampionat i lehtë, është kampionat i fortë. Do të diskutojmë javë pas jave sigurisht Serie A ashtu edhe Champions League. Në dashur miq kemi mbritur në fund. Faleminderit Afrim Tole. Faleminderit Elvisina, faleminderit Lëviz Dalipi, faleminderit Astrita Fizi. Dashur miq, ne bashkësisht do të shihemi të ditën e ardhshme deri atëherë mirë takofshim. Natën e mirë. Thank you.